Reaksioni i bioretit realizohet kur ne e provet derdhen 2 cm kubte të bardhës së vezës. Aty shtohet tretësirë 10% e hidroksidit të kaliumit ose hidroksidit të natriumit dhe rreth 3 pika të tretësirës 1% të sulfatit të bakrit. Pasi të tundet e proveta, përzirja me ngjyrë vjollës. Pra, kur fiton ngjyra vjollës, atëherë themi se reaksioni i bioretit është pozitiv, se materiali që është analizuar përmban proteina, respektivisht lidhje peptide.